por unë di, them, nga çfarë po flas, me brenda dhe Shqipërisë, ky moment po i kushton shumë imazhit qeverisë shqiptare. Dhe për këtë duhen prononcime të sakta. Në këtë rast, çfarë do të kjo gjë më e mirë do të ishte qeveria shqiptare të arreshtoj hapur fare me Spakun. Ta konsideronte partner. Që do të thotë të shkarkojë Belinda Pallukun. Të bëj çfarë doj. As më intereson fare se kush është. Të bëj çfarë doj. Ti hapen dyert e qeverisë Spakut dhe për të gjitha nga fillimi në fund të kemi bashkëpunim. Po nëse do t'jetë kështu, atëherë unë personalisht them shqiptarëve mos paguani asnjë taks. Në këtë rast çfarë do duhet bëjë qeveria? Zotëria na i lët taksat, na i konsideron kumlla dhe na i çon atje dhe na i marrin, na i shpërndajnë e na fuqizojnë gangsterët dhe na vrasin e prokurorët. Kupton? Asnjë taks. Mos bide civile, po jo nga Sali kriminali, po nga ne njerëz të thjeshtë. Asnjë taks. I detojmë popull shqiptar. Po nuk pati drejtësi, asnjë taks. E ka të gjithë sistemin, nga specialisti, deri ki po shkova tani puna, deri ke ministrat, që vjetë ka në rjesht zinxhir. Kusur nuk po i lëti populli, po e rjepin lëkurën për zgjalli. Asnjë taks. Asnjë taks, më në absolute jo. As për bashkin, as për këto, se bashkia i dut, qeveria i dut. Këtë mbajmë ne, sklepër tyre jemi ne. Ky është zëri protestës time. Dhe ta qoj kokën atje, mos mësi struc atje, ta qoj kokën edhe të pranoj dhe fajt, edhe nëse është nevojshme t'japi dhe vetë oreqe. Unë kusuar t'i kërkoj ke Rama. Imazhi i qeverisë ti është në tokë. Është për tokë. Pastaj di vetaj si ka konfliktet brenda. Sa veta janë gëzuar për të punë, sa janë gëzuar. Unë flas si shqiptar, nuk flas si pjesë palë interesuar në politikë. Se u lirohet tani. Nuk na lanë të bëjmë diçka në politikë, po ta bëjmë kështu nga rruga. Asnjë taks. Në këtë rast, cila duhet të jetë lëvizja e kryeministrit Edi Rama në raport me Belinda Pallukun? Do duhet i kërkojë asaj që t'jap dorëheqjen apo ta shkarkojë nga posti i zëvendës kryeministrit? Edhe analiza qeveritare duhet ishte bërë publike. Nëse ka qeveria është mbledhur apo jo? Ka analiza apo jo? Unë të mësoj atë. Sa i na jep mendën e juristave. Se kujton zotëria se ne rrim. Që të thot ai, ta gëlltisim që të thot ai. Nuk ka nevojë të bësh 2 metra për të mësuar të lexosh, e të kuptosh. Ka mësuar që të 4 vjeçun të shkruaj diçka të lexoj. Duke qenë 1 metër e pak. Unë mendoj këtu është serioze. Asnjë taks nëse ky person nuk merr masat e duhura. Ja them popullit me gjithë shpirt, mos u bindni më. Nëse na vjedhin kështu, asnjë taks. Avokat, do t'i them me emër e mbi emër atij, se si është shtuar pasuritë e njerëzve të këtij grupimi dhe grupimeve të tjera. Edhe kriminalëve që mbrojnë ta, që guxon dhe kërcënojnë ta. Edhe le të plasin Shqipëri, ty me plak bën Shqipëria. Nëse këta kanë ndarë mendjen kështu, të vazhdojnë aty kur janë të dhirë të hesin, aty, mbledh qeverisë, ta shohim ne. Kemi pa vlerë ne, kam vlerë këto. Ta shohim ne çfarë u tha, çfarë nuk u tha atje. Se nuk e mbledhjen e pazarit tën privat, je mbledhjen qeverisë shqiptare atje. Kupton? Me përse këto, këneta këtu, këneta atje. Po tani, ku je tani? Të dalje hapur. O të marri masa urgjente, ose t'japi dorëheqjen.
Kështu. Edhe i them partnerëve tanë strategjik. Këtu policia bët parë me krimin. Këtu gangsteri të vret se është me krimin, është me qeverin bashkë. Prandaj ne duam edhe fizikisht në ndihmoni këtu. Edhe për të vërtetën ne, po dhe për prokurorinë edhe për gjykatën. Pra fizikisht jem këtu. Kështu është. I tregon ai ke 3 vajza ti. Po ti sa ke ti? Ti thuash. Sa ka personi që ke mbrojt ti? Avokat ju tha që në këtë rast qeveria shqiptare dhe vetë Shqipëria ka marrë goditje të rënda sa i përket procesit të antarësimit në Bashkimin Evropian. Dhe këtë fakt e kam mësuar nga jashtë, është turp. Pam. Nga persona që nuk e shqiptar. Është fakt i rënd, ata e din. Më shpërdridhen këta. Na kanë vjedhur na shpërdridhen e këta. Më ka dalë një mlef bardhi që nuk ka ku të mbahet më. Kujtojnë të se kemi frikë në këta. Pra nuk ne e dim për ndërë që në ka për budale, po mendoj që jemi spurdjak, jemi frikatsak. Kështu që otës bëj kryeministri lëvizjen e dur për emrin e tij ose t'japi dorëheqjen. Kështu me të dërte Berishës, Berisha është më i zi se ky. Ose nuk është më, edhe nëse nuk është më i zi se ky, është bërë i zi para këtij. Dhe për këtë arsye unë mbaj atë qëndrimin e kujdesshëm. Që të mos kalojmë nga shiu në preshër, të riciklojmë tani kriminalin e djeshëm, se ky sot më na dhem më shumë, se kemi harruar çik ato që ka bërë ai dje. Po jo, nuk jemi nga ata, unë jam nga ata që kanë memorie të fortë. Ne duhet kemi memorie dhe memorie historike të qartë. Mos përsërisim gabimet tona, ai për tepër me të njëjtin persona. Bardhe shoh shumë të rëndësishme të drejtohesh gjetat ke qeveria. Qeveria të marrë përgjegjësitë e veta. Po i ndodhi gjë prokurorit, të gjenë mend të futen. Kështu bëjtën. Të arri prokurorit të organizoj familjen e tij për të mbrojtur ai, për këta spurdhja këtu. Kjo është. Të marrë përsipër të bëj detyrën dhe policia, mos a pyesi para as qeverinë as kryeministrin. Të bëj detyrën e vet para të punës, ndryshe do akuzohen nesër. Ktu s'kemi nevojë ne, ka dhënë jetën Borsellino dhe Falcone edhe për ne. Ne kemi nevojë të përballemi e të trimërohemi e të ngrihemi në pozitat minimale dinjitoze. Për të thënë vërtetën. Dhe për kërkuar drejtësi. Ka apo s'ka vjedhje e të japë hesap kush ka vjedh. To janë bërë. Asa kemi sa më shumë ta ngrej zërin krimi, më shumë ta ngrejmë ne, edhe përballet do të jetë patjetër. E përballet e paguajnë parë qeveritarët tanë. Këta e dorëzuan vendin dorë të krimit. Dhe mënyrën se si ka rënë vendin dorë të krimit do ta themi dhe do të themi edhe pse e kanë dorëzuar. Dhe ku janë peng. Edhe me çështje të caktuara. Nëse nuk marrin masat urgjente për të punë.